Epidemit të cilët përhapën ko pas kohë janë shenjë për shenjëve të kiamet. Janë shenjë për shenjëve të kiametit si që të ka dit. Gjithashto lehët të ndërsh, pashtrohet bytja, epidemia, nëse përhapët në një vend, atë nënkupton që është ndëshkim apo asë pro. A është ndëshkim apo asë pro. Allahu Azza wa Jall na tregon Kurani Kerim se kod goditet me një të keqe thot rezultat i veprave tuaj. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk shfaqet imoraliteti me një mesin e popullit derisa ata të publikojnë zinan, vetëm Allahu Azza wa Jall sprovon atë popull me sëmundje që nuk i kanë përjetuan para arsit e tyre. A nuk ashtë kjo është? Koronavirusja nuk ashtë prej slësmoj smunjeve të cilët nuk e kanë përjetuan stërgjishët tonë. Për këtë arsi e vlejo të ndërshëm, nuk përhapët një epidemi me një popu. Vetëm rezultati veprave tire e atë që Allahu Azza wa Jalla e Allahu që e falë ashtë ma shumë. Pra nuk do të thotë që thot djori prej neve po ku përhapëve qatë ven, kurse qatë gjuna e bojnë edhe qatë ven, pra Allahu Azza wa Jalla publikon rahmetin e ti dhe tregon fuqin dhe e ndëshkimin e ti. Ka mundësi Allahu t'i ndëshkon të gjithë, mirë për rahmeti Allahu t'ja ka te i kalu i dherimit. Allahu Azza wa Jalla i qënë vërejqë, ka mundësi një popull i cili shfrenon me nderin e ti, nuk kontrolon dhe nuk haruan nderin e ti, dhe i sa ta publikon gjunajn e ti, karsinohet prej anës Allahu. Si që ka transmitu këtë adith Abdullah ibn Omer, që e ka nëzir imam Ibn Majen sunenin e ti, e transmiton këtë hadith që thot një popull nëse bojnë zina publikisht, Allahu i ndëshkon atë popull me epidemi të cilët nuk i kanë përjetu popull që kanë qenë para tyrë.